Mirëmëngjes, Arbër, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes, mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Mirësi që jemi së bashku me juve dhe faleminderit që do t'i ndarë gjitha këto informacione edhe për shikuesit tuaj gjithandej. Me shumë kënaqësi. Atëherë do të flasim për një çmim që keni fituar së fundmi, është besoj një çmim shumë i rëndësishëm për një arkitekt dhe po ashtu në arkitekturë Abdulatif Alfozan Award për arkitekturën e xhamive. Mund të na tregoni më shumë rreth këtij çmimi dhe këtij kompeticioni? Po, realisht këtë çmim është ndatë prej vitit 2011, nuk është që shumë i gjatë në mosh, mirë po gjatë këtyre 4 edicioneve që ndahet, ka tregu një seriozitet jashtë zakonshëm për me i dhonë shtytje edhe hapsirë qasjes bashkohore në projektimin e xhamive. Pra, qëllimi i ekzistimit këtij çmimi është pikërisht për të dhënë hapsirë për një qasje shumë ndryshe, shumë të kohës, shumë bashkohore në ndërtimin e këtyre kategorive të xhamive, sepse edhe ata, sepse çmimi është me bazë në Arabinë Saudite, do më thonë, po flasim për një vend ku gjithë feja islami lidhet me këtë vend, do më thonë edhe ata vetë kanë parë dhe kanë konsideruar se ka nevoj që këto ndërtesa të transformohen, të ndjekin arkitekturën në cilën e ndjek çdo ndërtesë tjetër. Siç u tha dhe atje, se pos çmimit ishte edhe një dy ditë një seminar për që u diskutua pikërisht për xhamit që fituan çmimet dhe paka shumë, si më thon, ato përfundimet ishin këto se edhe ndërtesat e xhamive janë ndërtesa si gjithë ndërtesa tjera dhe nuk ka kur far arsye që ato të shmangen qasjeve të reja të arkitekturës. Përkundrazi, ato duhet të jenë ndoshta edhe promovues të arkitekturës më bashkohore të mundshme. Ju keni projektuar këtë xhami që do ta shohim besoj, ndoshta shikuesit janë edhe duke e parë, po nga u nisë të ta bëni aq moderne? Ku i inspiruat? Realisht unë këtu pak kam pas edhe fat, sepse në çdo proces pa edhe atë dozën e fatit nuk është se mundesh me pas një sukses të mirë, që kam pas mundësi me bashkëpunu me një donator që ka qenë Muharrem Saliu, i cili jeton dhe ka bizneset e tij në Venecia, i cili ka dashur me pas një ndërtesë në fshatin e vet lindjes, edhe për nder të prindve të cilët janë të varrosur aty në afërsi, po edhe për të dhënë pikërisht këtë mesazh tek të tjerët, për t'tregu se edhe vet religjioni si i tillë duhet të ndjek, si më thon, ta përcjell jetën. Dhe në këtë farë lloj mënyre un kam qenë plotësisht i lirë që të dizajnoj, të veproj, të punoj brenda një lirie të plot në kuptimin e gjuhës arkitektonike në cilën ti e përdor. Normalisht pastaj vështërsit kanë qenë të natyrës tjetër që ndoshta mund t'i bisedojmë edhe ato. Është në Medvezh, do thotë në pjesën është, është në fshatin Tupall, në bën pjesë mrenda komunës së Medvezhës në fshatin Tupall. Fatkeqësisht është fshati pothuajse i vetëm cilin akoma kanë mbetur një numër i vogël i njerëzve. Brenda verës ka pak më shumë, sepse kthehen prej vendeve ndryshme ku punojnë dhe jetojnë. Brenda vikendit gjithashtu gjallërohet pak, sepse një pjesë jo vogël e Prishtinalive i kanë rrit prej Medvegjës dhe Tupallës, dhe ata zakonisht rikthehen. Mirë po, pjesa më e gjatë e vitit fatkeqësisht është me shumë pak njerëz. Dhe kjo me një farë mënyrë ka qenë edhe një objektiv tjetër për të lënë edhe një shenjë se këtu realisht, po, aty ku tash këto janë të ndërlidhura në sicila gjaka ka kontekstin e vet. Tazëm në pjesën e Medvegjës, në momentin që ti shef një xhami përpos që është simbol fetar, është simbol i cili tregon se në atë pjesë jeton shqiptar, kështu që domethënë ndërlidhen këto. Në rrasisht ka vendosur edhe zotria që ka bërë praftesën për këtë xhami, ta vendos pikërisht në fshatin e tij të lindjes. Po qëndrojmë këtu, sa ka qenë e vështirë të punohet një xhami në një vend si që është... Jo e letë, për shumë arsye. Që ka qenë shumë e papritur për mu, me thonë drejten, një proces shumë i vështirë për mu pajis me lejë ndërtimore, për që nuk e kam pritë sepse unë vim origjinë prej Bujanosit, prej Shevës, dhe së që s'kam punu edhe atje arkitektur, dhe atje shumë let merën. Dhe kam mendu që duhet tjetë praktika a njejt, mirë për ishte krejt e kundërta në Medvegjë. Atje bënin rezistencë tjerë zakonshme për të mos lënë
Bile edhe ndërtesa nuk është plotësisht e kryme, sepse minare nuk kanë dhënë leje që ndërtohet, sepse ka pas të parapame edhe një minare dhe vogël, e cilë është ndërlidh me ndërtesën, nuk ka qenë diçka shkëputur në kuptimin arkitektonik. Mirë po ka qenë shumë e vështirë ky proces i theme administrativ për arsye të pastra, domethënë politike, nuk bëj fjalë për diçka që procedurale ose diçka. Sa do të jenë krenar tani më serbët? Unë me thonë vetëm bëri çudi që ata atje nuk është që nuk ishin krenuar, sepse në momentin që i kanë ftuar të gjithë ambasadorët, edhe ata ishin deklaruar që janë shumë të kënaqur që në xhami për vendin e tyre, po këto janë paradokset ballkanike që ne i gjejmë gjithandej. Në momentin që ti punon ata të bëjnë probleme, në momentin që me një çmim ata krenohen, po nuk, unë besoj që kjo nuk është edhe gjëja më e rëndësishme me fol për mua është më rëndësi që është bënë një ndërtesë cilën komuniteti mundet me shfrytzu. Po shfrytzojnë, ka mjaftueshëm njerëz? Ka pak, domethënë vazhdimisht ka nga pak, thash që brenda verës e brenda festave ka më shumë. Po vështirësia e dytë që ka qenë edhe ndoshta edhe më e madhe dhe më e rëndësishme, si më thonë që më ka shkaktuar probleme më të mëdha, ka qenë pamundësia për të gjetë mjeshtër kompani që cilat duan të punojnë në këtë pjesë, sepse të shkosh me një vend malor ku ty duhet vetëm me dvegj edhe nuk ka mjeshtër dhe kompani. Lërë më të shkosh në pjesën malore ku të padhash plotësisht fshat malor, ka qenë të mërësisht e fështirë me gjetë njerës kvalitativ që punën. Kështu që gjithë shka është punu me një farënyre me disa improvizime, me mundësi për të gjetë disa njerës cilve para prakisht është dashtë me adhonë zanatin që thojnë e pastaj me fillu me vazhdu me punu. Një angazhim shumë i madhe dhe vetë i Joni për të shku, unë atë kohë mbajment kam pas, sështë që kam pas projekte tjera shumë më të mdhaja dhe ekonomikisht shumë më të rëndësishme, financiarisht shumë më të rëndësishme se kjo, sepse kjo ka qenë pa kur farë interesi financiar. Po i kam lanë ato për të shku në Tupal, sepse kur fillon një shef ato vështirësi, të shtohet vullneti me u marrë me to edhe më shumë. Kështu që me i te i kalu edhe është hargju një energji, po është po me shumë pasion, edhe na drejtim vje mirë që është shpërblyer, sepse nuk është, unë s'kam prit kur farë shpërblimi me thonë drejten për këtë vështirësi. Qështë arritë të futësh në këtë garë, pjesë kësaj garë, ose për të fituar këtë qmem, po e që i kështë më mirë? Unë thash ma erët që ata si qmem janë jo shumë në mosh i vjetër, po që kanë ndërtu një mekanizm shumë serios për të arritë dërte kvalitetet. Ata kanë angazhu ekspert të fushave të ndryshme në përgjithë botën, cilë identifikojnë ndërtesat të rëndësishme dhe ata pastaj i nominojnë. Dhe unë baj mend sepse kjo pun ka fillu, nominimi i kësaj ka fillu para 2 viteve. Dhe më thënë, hera parë më kanë shkru një e-mail më ka ardhë prej tyre që ka thënë se e kanë identifiku si ndërtes, e kanë nominu dikush, pa të regu emra dhe mbi emra, dhe a jeni interesu me vazhdu procedurën me nësiel dokumentacione tjera, projektet e gjitha to që duhet. Dhe unë, me qenë sa to i kisha gati, nuk është që e mora shumë seriosisht, po vetëm se i dërgova dhe thashtë, ndoshta si që dvinë shpesh e-maila, dhe pas një kohë mund të kesh shku 6-7 mujt, sepse kjo ndahat njërë në 3 vjetë, kështu që ata kanë kohën e bolshme për me i analizu sendet. Më kanë thonë që dumë dvim të vizitojmë ndërtesën dhe kemi angazhu njërës ekspert fushës cilë dvinë, i kanë angazhu prej Arabisë Saudite për të ardhë për të apandër. Dhe aty e pas të e pashë i puna është shumë serioze se sa që me ndojshë onë, dhe kanë pas angazhu disa profesor prej Universitetit Sarajevës, Fakultetit Arkitekturës, që ata i kanë si bashkëpunëtor për të ardhë dhe për të bëvë vlerësimin, sepse nuk japin çmimin vetëm bas fotografive, bas po vinë edhe kanë pas ardhë dhe ka pas bë një vizit, ka bë një raport, ka dërgu tek ta, dhe prap pas një kohë prej këti raporti, që me pa që filloj veç me marë rrugë edhe hyri në listën e ngushtë dhe më tregun që më rënda 200 propozimeve prej 5-6 kontinenteve të botës, ishte e fut në 22 gjamit më të mira. Pra jo vetëm nga Evropa? Jo, nga e gjithë botë? Nga gjithë botë. Tash besoj që do i elaborojmë edhe 5 gjamit që kanë fitu, njërë është në Australitasë. Edhe kërkun me ardhë me i bo
momentin që hyre në listën e ngushtë, me e sjell një kompani e cila merret me incizimin dhe bërjen e filmave që lidhen me arkitekturën, cilë të erdhen prej Arabisë Saudite dy dit për të bërë incizime dhe gjirime dhe intervista me njerëz, me mua, me gjithat. Dhe aty veç ishte koha kur ishte fut në të listën e ngushtë. Pastaj para pak kohësh, më tregun që edhe realisht ata më thanë që duhet të vish sepse bëhet ndarja e çmimeve, po nuk më thanë që keni fituar. Pastaj kur cilin vend është në bajtur? Është bërë në Riad, në ishit atje? Po isha. Sa tërë ditë ishte nxehtë, ishte mirë, ishte kohë shumë e mirë. Por realisht kjo është që për të tregu seriozitetin edhe në kuptimin edhe arkitekturor, po edhe në kuptimin që ata duan të japin shtytje një qasje bashkohore, kjo ishte organizu, gjithë ceremonia ishte organizu ta zonë prej princit Riadit, që merej si personi numër një realisht për atë region, dhe ishte, me thonë drejton, në ceremoni tila nuk është që edhe jam su, sepse ishte gjithë shka mretrore, gjithë shka ku dion, po mirë. Ja mora dorën pak. Pastaj kanë qenë edhe ekspertë ndryshëm, sigurisht edhe pjesë të juriz dhe pjesë e ekipit që e kanë bërë për zgjedhjen, po ashtu i kanë identifiku, kanë hulumtu, në gjitha vane ndryshme të botës për gjetur gjami të tila. Po, saktë. Do më thonë, edhe kjo më ka bërë që me pa seriozitetin e gjithë kësaj punë, kur i kanë pa dhe kush janë në jurim. Ta zëmë një ndërta ka qenë Emre Arollat që për mu dhe më thonë është edhe një prej arkitektve i cili jo pak ka ndiku për me ndru qasjen ti me ndajtë, sepse i ka një gjami shumë të mirë të projektume në afër Stambolit, Sanxhakli gjami quhet, dhe merdhë mirë kure pasha i ka vlerësu ndërtesën ti me dhe kishte insistu që me qenë pikrisht një ndër fitus, sepse e tha dhe aty në seminarisht edhaj aty. Më thonë, bëj fjallë për arkitektë cilë tjanë, të azomë, Emre ka fitu edhe qmimin Aga Khan, që qmimin numër një për arkitekturë të kategorisë të tilë, ka fitu edhe qmimin këtë cilën fitova të ashonë. Më thonë, është diçka që për mu shumë e papritur, po që, po më le një shijet mirë. Gjithëse. Gjitha, jo, du t'jem shumë i sinqertë, sepse dikush me ndonë që edhe po abuzoj me sinqeritetin, po realisht e tilë është, mu më shumë vjen mirë që është vlerësu një arkitektur për cilën ne kemi nevoj me pas të shetutje, kemi pas nevoj edhe maherat, sepse janë ndërtu mbi 5-600 gjami mas luftës dhe asë njëra për fatë kesh nuk thët asë gjënë fushën arkitekturës. Dhe ta është vjenë dikush në Arabisë Saudite vlerëson diçka që ne nuk e vlerësojmë fare këtu. Më thonë, nuk kam pas kurfar, si me thonë, vlerësim, jo vlerësim në kuptimin certifikatav, po vlerësim që me pa dikush prej bashkësis islamo, si dikush edhe me fillu me ndryshu, nuk është të thonë me i bëhën ato projekte. Vetëm të bëhen frymën cilën duhet bëhen, sepse ata në Arabinë Saudite, jo vetëm arkitekt që këshin angazhu, po dhe vetë ata përfaqësu, si me thonë, të komunitetit fetar atje, edhe ata thonin që kështu duhet bëhen, sepse dhe vetë atje i bënin paka shumë në frymë të tilë. Dërsa ne këtu vazhdojmë me disa reprodukime, pashije, cilat nuk kanë, si me thonë, kur një farë vlere, jo vesh arkitekturore, po asë një farë lojit. Dhe në qovë se këtë qmim ndikon që me ndryshu këtë qasjon, do të kisha qenë shumë i knaqën. Me ndonë që do të ndryshoj këtë qasje, sepse na vazhdimisht... Uroj, unë besoj që po, dërsa ka ndryshu edhe atje, sepse edhe atje nuk është që ka ndërtu gjithmonë arkitektur bashkohore. Po çmimet tila, vlerësimet tila, mjetet që investohen prej tyre për të ndryshu këtë qasje, kanë arrit me ndryshu. Dhe sot, kër shkon në botën arabe, sepse kam vizitu edhe vendet tjera, vërtet ti magnitesh me qasjen bashkohore që e kanë ata mbi këto ndërtesa. Dhe vetëm ne kemi mbet krejtësisht jashtë, krejtësisht out me disa qasje, krejtë, themi, primitive mbi arkitekturën e këtyre ndërtesave. Reproduktimet, kota të stileve të i kalume, cilat kanë qenë shumë të bukra për kohën kër janë bërë. Dhe janë të bukra ato që i kemë. Absolutisht, unë kam thonë disa herë,
ndër tri ndërtesat më të mira në Prishtinë, padyshim janë tri xhamit e vjetra, xhamia e Gurit, xhamia e Sharpashës dhe xhamia e Madhe. Por ato janë të bukura sepse për kohën e vet kanë qenë. Dhe nuk përsëriten më. Kanë qenë të bukura, po nuk kopjohen më. Është diçka shumë e qartë. Unë shpresoj që me të vërtetë do të ndryshojë edhe një çështje edhe tek njerëzit në vendin tonë. Po i shohim pak xhamin edhe le ta komentojmë nëse kemi veç mbrapa këtu. Kështu duket apo jo? Po. Wow. Realisht kjo është një xhami shumë e vogël që për me kuptuese ndoshta në fotografi nuk e kanë sensin e masës, si ka komplet 84 metra katror. Më thonë, edhe vetë vlerësimi kur është bërë atje nuk është bërë duke krahasu me xhami tjera, sepse që të kuptohemi këtu i kanë fituar 5 xhami, njëra në Ljubljan, e cila ka kushtuar 17 milion dhe tjetra në Topall, e cila nuk e kalon 70.000 euro si komplet investim. Më thonë, këto nuk kanë mujtë më u krahasu në kuptimin e investimeve, në kuptimin e madhësive, po në kuptimin e asaj se mrenda një kontekstit caktum, mrenda disa rrethanave që ty të kanë ofru, se çka ke arrit, që është realisht edhe qëllimi arkitekturës pikrisht ky. Po jo duke i krahasu, sepse aq më tepër ta zëm xhamia në Australi, e cila është projektu nga Glenn Markot, është fitu si qmimit Pritzker, do më thonë, ai që ka fitu, njëri prej cilve ka fitu edhe Topall, ai ka fitu qmimin që ne e quajmë Nobel Arkitekturës, që është ta para dy ditëve që mori David Chipperfield. Do më thonë, këtu nuk i kanë krahasu me atësyrën cila ma madhe, cila ma vogël, cila ma shumë, cilën kush e ka projektu, do më thonë, nuk i kanë marë fareq ato për bazë, po i kanë pa vetëm mrenda një rrethanet saktume se qëfar kvaliteti ka arrit me sjell dhe vërtet ishte knaqësi atje me i pa, si më thonë, mesin e gjithë sen hartet të globit të pozicionume edhe një ndërtes cilën ke qenë angazhume edhe ti edhe me është ndërtu me shumë pak mjete, po që ka dhonë një, si më thonë, ka marrë një fokus kaq të madhë dhe të rëndësishëm për mua. Si është dukë më herët, të flasë në kohën kur veç është realizu të anësesh një ndërtej, si është dukë në syrin e qytetarëve që ndërsa e mësu të shkojnë lutje t'i bëjnë, falje t'i bëjnë në një gjami të cilit tjetër? Tash kjo është ajo që ne në arkitektur e dim, po që tjerëve duhet t'ja bëjmë të mundshme me përjetu për me mujtë ata me kuptu qatë kvalitet. Qka po du me thonë me këtë? Shumica e atyre që kanë qenë kunder qasjeve tila, në momentin që shkojnë, futen mrenda, kalojnë një kohë e shofin që është e kandshme, është e mirë, është diçka që dunë, do me thonë, kjo është atë qka e thash ma herët, unë besoj, jo vetëm përshka këti vlerësimi, po vetëm edhe përshka këtë eksistencës saj si ndërtes, ka me ndiku për me e ndryshu këtë qasje, sepse fundi-fundit gjithë element që duhun për me kryu një ritual të kultit islam të ikim brenda. Edhe gjdo kush, jam shumë i sigur që ato i kërkon me i pas brenda disa rrethanave bashkohore. Dhe në momentin që ty t'ju ofron një ndërtes, sot, me hapsirë t'il, ku gjitha procedurat mund t'i kryesh, nuk ka dyshim që i bën përshtypje gjithë se cilët. Me thonë drejten, më ka bën përshtypje që disa njerës në mosh, cilët e kanë kalu tonë jetën në për gjami tradicionale, i ka pëlqy shumë dhe i kanë pas sa komplimentet, se natyre që më ka arë mirë, me thonë drejten. Sigurisht ata e kanë një mosh matë pikun edhe kanë kalu shumë në jetë për të vlerësuar dhe për të ditë a marim një mendim të tyre për diçka që ata e përdorin, që i dedikohë ndërshta më shumë atyre. Gjamit tona në Prishtinë, këto treja që më ndërtonë, si për duken? Apo jo vetë në Prishtinë, flasim në përgjësi në Kosovë? Paka shumë e thash, jo mirë, janë ndërtu ka të shumë ndërtesat cilat nuk kanë, është e vetë me gjami në Ljubljan që është ndërtu kjo që fitoj qmimin. Një gjami ndërtuot dhe fiton qmimin. Ne kemi ndërtu 500 gjami dhe e 501-ta vlerësohet për diçka. Kishim pas mundësi, kemi pas mundësi të arta për me bo shumë ma shumë në këtë fush. Për të kriju, me të vërtet, në ndoshta pse jo edhe një model unik të gjamive në Kosovë, sepse egzistojnë këto. Po të shkosh në përbot në Algjeri, shef tipologjit që i identifikon që janë të tila në botën afrikane,
shef xhami të cilat identifikon që janë të ati regioni, vetëm ne s'keme arrit me kriju. Në botën, të themi, turke ose gjithkundi shefti një stil cilin ata kanë kriju, ne fatkesisht kemi bëtë sa imitime të këqia të arkitekturës otomane, jo të mirat, po disa shumë të dopta cilat kanë dhonë rezultatet, qëfar i shohim dhe është për të ardhë ketë, sepse unë besoj që duhet të kuptojmë që se cili institucion duhet me a dhonë mundësin profesionistit me folë. Në këtë kuptim po them që bashkësia islamër këtë në regullë për të regullu ato që ka i takojnë administrativisht. Mirë për arkitektur duhet me a dhonë fjallën arkitektve. Sepse ata në Arabi ja dhanë fjallën arkitektve. Aty kishte nga bashkësia islamet cilat ishin multimiliarderë, që kishin krejt mundësit me i regullu gjanat që shdojnë vetë. Mirë po ata jo, ata kanë thirë emre rolat në Turqi, kanë thirë tjetërin në Mozambik, kanë thirë tjetërin në Australi, për thonë ti vlerëso për arkitekturën. Sepse unë jam për ta mbështet në procedura tjera, me po për vlerësu se qka është arkitekturë, jeti. Kështu që unë mendoj që duhet bëjmë edhe ne këtu, e jo të ngulim kampë që vendime për ndërtesa të tila të marrin njerës cilë të kanë pozicione për të marrë... Së janë kompetentë. Po së janë kompetentë. Realisht ata, gjdo respekt për procedurat që ata janë thyrër. Po jo për të marrë me arkitekturë dhe me gjana për cilat nuk kanë kur fare ekspertize. Arbër, ka qenë knajsi që kemi bashkë bësedu në studio. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit tonë dhe përshpresojmë që shumë shpejt ta kemi ndonjë xhami apo ndonjë objekt tjetër kaq modern dhe të na përfaqësoj. Pse jo, edhe në ndonjë garë ndërkombëtare me ndonjë çmim, sikur se qysh është madhësia e këtij çmimi Abdulatif Al-Fozan Award, me nëzipë thamë këtë fjallë, për arkitekturën e xhamive. Faleminderit. Është koha tani dashur me që të presim në studio Nitën, parashikimi i motit, ju pret në vazhdim.